Porsa e përfunduam tubimin në Podujevë dhe tash erdhëm këtu te shkolla Asim Vokshi në Kodër Trimave në Prishtinë. Atmosfera është e shkëlqyeshme. Qeveria jonë i ka gjetur vetëm një terminal doganor të shtetit në aeroportin ndërkombëtar Adem Jashari, ndërkohë që 10 tjerë i kishin pas privatizu. Mirë po, tash 8 i kemi kthyer në publik shtetit, e në pranverën e vitit 2026 do t'i kthejmë edhe ato tria që kanë mbetë tek privatët. Vë vazhdojmë nesër mrama në Gjakovë. Qytetarë Prishtinës, banor Kodrës Trimave, faleminderit shumë që na keni pritur e ju kërkoj falje që u vonuam, sepse ishim në një tubim madhështor në Podujevë, e para saj ishim në tubim të partisë Guxo, para saj në Lipjan, e para saj në Drenas, pra po përpiqemi që ta bëjmë ditën në 25 orë se 24 është, po dhe nuk ka ndryshe drejt 28 dhjetorit, sepse na duhet një fitore edhe ma e madhe se me 9 shkurt. E do të qytetarë,